Hajde edhe pak se shkoj Bostoni, shkoj! Veç edhe pak janë metë. Hajde shëq, hajde, s'ka jam që të jep shej. A, shkoj molli pasha Zotin. E, gruja jam, gruja jam. Qa i bëje në vete, del njeri për një jogurt me ble, e jetë të ditën këtë të sjellna për parking gjithë ditën e gotë. Në këtë farë zhregu më kollë njeri. E, pasha Zotin, pa. U, qëre më re ngrohti, qëre ky farë bocit, po shallon kë ka dol. 30 euro mall nuk i ko. U dol këtë farë zhregu. E ka shkru aty 3 cupa 10 euro, 3 euro cupa. E, se pasha një Zot, pa dol me vetë, me kqyrë qa po bëhet kurse lo. Po e lo edhe boci jam. O, jo fort, jo. Po je mira qyshia. Ju qyshini? Po Allahu qera. Ti qyshi? mirë? Në, më rahat. Po je lo edhe e shegita. Po, valloj, të na ka pak, që shtë po më nëvë, ka pak Po me me shitën e shbe, apo bëhet heqa. Pa, nëm, nëm, po shkoj. Ani bre, ani shqyqër bac. Jo, e një mirë, e Në, një. më valloj rahat që. Qa po bënja, qa po U vinja? po shoh Zotin se që dola me grushtë me morë dëharshe, të poshtë shajt në ullna pak. Ani, ani mirë shumë. Jo? Që është bre të për me që të mënue, ka pak. A po bën heqa, po vyni heqa. Që bën nëm, nëm, po shkoj, Ani, mirë, bre, ani, mirë, me shqyqër. bereqet, me Po bereqet. ka soa, qyshat e ka baca. Valloj, që e kena që këne që shpo thoj, ta trit me ofert. Me ofert? Po, O, bac bre. 3 copa 10 euro. 3 copa 10 euro. Nëse i merr me copa atje, 3 euro copa e Bostonit, sheqer është, mjoll. 3 euro një copë, Po, e që të 10 euro 3 me copa. ofert, 3 copa 10 euro. Me ofert që ta? Po, po. Që ti, bre, vogël. Hajde, so. A po ma jep një bac që si trive, ti Po, mue. më re qysh jo. Po, Hajt jaroni, jam, hajt boci jam, se vëlloj. A janë të hesht mira, jo? Po, valloj, sheqer. Vëlloj, Garanti ki, cilin dush, cilin e provuat. Shiqer kë edhe ti bre bac, qëre porët. Faleminderit, mirë atë rrit. Hajde pas ditën e mire bëfsh. Hajde. Hajde pa njerëshëm. O bac, a di çka? Ha, A ma jep edhe një jaroni jam që si trive. më re qysh jo, po sa dush, Ama, ama edhe një se i kam, më vinë të mësafer valloj, belen në qilën. Që, që, që. Që vesh një sekundë, është të porë, është që sa hyra bë ma halal se. Ne, ne qysh jo, po na rishiti kem. Që e boci jam edhe tri. Ha, Ne që, era që, që, se kotra këkën. Ani, hajde nera të rrit. Pa njerë shumë bac. Hajde, hajde faleminderit. Hajde. E, me bereqet, me bereqet, vish, vish. E, shkun, shkun. Hajde edhe pak, hajde edhe pak, aksham pazari. U shitën. Shiqer, shiqer Bostoni. Hajde djem, hajde djem, mos harroni, mos pritani. Në shpi pa Boston mos shkoni. Hajde O djem. bac, Që që? a u lu edhe bre? Jo, vër ti? Hej, Ha, erdha, erdha me morë edhe një që se trive. po më re që Ama që? jaroni jam se mos i mura aty e kam edhe atë lonë, sonte vjen edhe aj. E, E, na, vesh që, ka të gjithë. Allah ila mas jap qëto. Po më re që që? Hajt jaroni jam të mish. Që, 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 me here. Ha? Dur, E, nera të rrit, ku e lash ja. që? Shkun, shkun! Qëre boci jam edhe shtë, nera Po, të rrit. nera të rrit, faleminderit. Bac, shumë. kalofsh mirë. Shumë Hajde, faleminderit. me të mira inshallah. Wallahi, po shkoj, po shkojnë. Opa! Shkoj Bostoni mirë, mi lirë. E, wallahi, bilo, hajde, me ofert 3 copa 10 euro, me cop 3 euro copa. Shkum, shkum, djem. Hajde dhe pak, hajde dhe pak se shkoj Bostoni. Hajde të Rahim Jaroni, Bostoni. O, bac. Mos me, hajde, o, hajde djali mirë. A E. dhe një, a? A Jo, po jo, të- jo, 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 se bëll, bëll i mura tre. Ha? Po, Allah ila di pse i mura në qështë tre cupa pas ka, ka 3 euro cupën. Po dy i more një herë, një një herë tre. Po, tre i mura. Po, edhe? Valloj me vocë jam unë veç erdha më të kallëzu se ti me tregti bashkë kërkas kë ke pre vocë jam. Çka s'jam unë? Hiq ti me tregti bashkë kërkas kë ke hiq. Se bre bac? Po që bre vocë jam por zotën e ke shkru këto 3 cupa 10 euro. Po de? E këto 3 euro cupa. Edhe? A i mura 3 cupa, ka I 3 more. euro. Po, Apo bojnë 9. po. E pse unë më të ble ty 10 euro 3 cupa, duke unë me ble ka 3 euro, me pështu 1 euro në. Po thu që i pështove, a? Po i pështova vëllai, ka 3 euro copa boci jam. E ti ka ke orë tash mistekil më më kallzu mu që në lidhje s'ka me Pa tregti. ti, hiç kërka me tregti, hiç kish ish bash lidhe. E, më të rruhet Rahimi. Pse? Pse? Se që po të kallzo boci, a peshe që të letre 3 copa 10 euro. Po, po, pesha. Si këtë shtini ty mi ble tre bostona kënena. Mas me konë si këtë si kështë ble tre, po nashta një, nashta hiq. I 12 i së dje si peshtit që ke letre mi ble tre, tri copa ka 3 euro. E, u pasha shpirtin e në zbat, po mire paske. Pa që vëllai, s'po bëj kam. Hajt, bocit, hajt që kur ka shit Rahimi ti, kërka hiq. Hajde dhe pak se shkum, hajde!